Sulmet dhe SPAK duhet të ndalohen. Ky është qëndrimi i Gunther Krishbaum, deputetit gjerman të CDU-s, Unionit Kristian Demokrat, duke i referuar akuzave të Sali Berishës për shkelje të kushtetutës nga SPAK, pasi ky i fundit kërkoi dhe më pas gjykata e posaçme vendosi masën e sigurisë detyrim paraqitje dhe bllokim të pasaportës për ish-kryeministrin Sali Berisha. Das ist eine Einrichtung wie die SPAK gibt. Të gjitha sulmet kundër SPAK-u do t'i konsideroja të ndaluara. Do duhet të mbrohet nga sulmet që sipas tyre SPAK-u është i politizuar. Janë të gabuara, janë absurde, nga ana jonë dënohen. Bani duart larg nga funksionaliteti i SPAK. Ktu ka shumë Tahiri, shumë Berisha e Ahmetaj. SPAK-u po bën punën e tij. Ata që deri më parë konsideroheshin të paprekshëm të mund të jenë tani subjekt i ligjit. Nuk jo përgjigj pyetjeve të gazetarve nëse qëndrimet e tij ndaj çështjes Berisha janë personale apo përfaqësojnë ato të grupit parlamentar të CDU-CSU apo të partive popullore evropiane. Për Gunther Krishbaum, imuniteti i deputetit nuk duhet të bëhet pengesë për drejtsinë, duke i dhënë të drejtë SPAK për vendimin ndaj Sali Berishës. Die Immunität ist kein Privileg. Imuniteti nuk është një privilegj për parlamentar të caktuar. Imuniteti mbron funksionalitetin e parlamentit, por jo të parlamentarëve të veçantë kundrejt organeve ligjzbatuese. Për këtë arsye thuhet që imuniteti mund të pezullohet nga autoritetet ligjzbatuese. Dhe SPAK thot nuk po i heqim lirinë, por është një mas për kufizimin e lirisë. Prandaj nuk ka lidhje me imunitetin. Qëndrimet e deputetit gjerman Gunther Krishbaum erdhën pas disa takimeve që ai zhvilloi në Tiranë, mes të cilëve me kreun e SPAK Altin Dumani, kryeministin Edi Rama dhe kryetarin e Partisë Demokratike Zyrtare Lulzim Basha. Me ish-kryeministin Sali Berisha tha se nuk u takua pasi mbi të rëndojnë akuza të rënda që nga nëngrata amerikane dhe britanike së fundmi nga SPAK për akuzën e korrupsionit për privatizimin e ish-kompleksit Partizani. To Herrn Berisha. Dhe i zotit Berisha ka akuza shumë të fuqishme nga ana e SPAK. Më parë SBA dhe Britania e Madhe kanë deklaruar non grata. Dhe përpara se unë të takohem me njerëz, do doja të mos të kishim asnjë akuzë konkrete. Bëhet fjalë për akuza të rënda, akuza penale. Ky është mendimi im personal. Në detyrën edhe të zëdhënësit për çështjet evropiane i CDU-CSU, deputeti gjermani bëri thirrje qeverisë të nisë punën Komisioni për Reformën Zgjedhore dhe të përmbushën kushtet e vendosura nga Parlamenti gjerman për ligjin për mediat dhe depolitizimin e administratës shtetërore.